Tre nga tetë ushtarë turk të cilëve gjykata greke u refuzoi azilin pas tentativës për gru shtetin nuk do të kthehen në vendlindje, por do të vijojnë betejën ligjore në vendin fqinj. Apelimi i këtij vendimi është konfirmuar nga avokati i ushtarëve, i cili ndër të tjerë akuzoi trupën e gjyqtarëve se e ka patur të paracaktuar vendimin. Ndërkohë ende nuk dihet se kur kjo trup do të shprehet për 5 ushtarët e tjerë. 8 ushtarët mbërritën në helikopter në Greqi më njëherë pas grushtit të dështuar të shtetit. Ankara e zyrtari cilëson ata si tradhtar dhe terrorist, por në rast se komplotistët kthehen në Turqi dhe nëse guvendi miraton në rikthimin e dënimit me vdekje, ata mund përballen edhe me dënimin fatal.